Presidenti serb Aleksandar Vučić ka patur një ditë të qetë, ka ndarë medale dhe ka bërë takime. Protesta duan destabilizimin e Serbisë dhe sërish ka akuzuar opozitën për dhunë. Tani është bërë çështje nëse të arrestuarit do të rrinë në burg. 5 prej tyre janë dënuar dhe ndodhen atje. 30 apo 60 ditë dhe rreth 300 orë punë në dobi shoqërore, por shtypi ka shkruar se presidenti Vučić mund të ketë mëshirë për ta si president, ndoshta mund të afal burgun. Na to ne mogu da utičem, ali što smem da kažem kao čovjek običan. Nuk mund të ndikoj në këtë, por si njëri i thjesht mund të them që do të doja të liroheshin në shkallën e dytë, pasi besoj se ata nuk janë përgjegjës, por ata që dje u than e janë i fëmijë të luftoni me ne dhe i keq përdorën që në pushtet të vinë 2 miliarder dhe një fashist. Vučić i sheshur ka dalë dhe me antarin e presidencës boshnjake nga radhët e serbëve Milorad Dodik. Opozita ka paralajmëruar protesta për pasaktësime, ndërsa presidenti ka rrëfyer ditën e tij brenda presidencës. Ja sam ih ovde sačekao, nisam se mrdnuo ceo dan. Unë i kam pritur këtu dhe konferencën e kam bërë që t'ju them e janë i futuni, pasi këtu nuk jemi më shumë se 20 veta, pasi e kemi parë që nuk ka patur policë. Ata ikën pas një ore pasi pushuan të hanin bukë dhe lanë fëmijë dhe nëna të tyre. 8 nga 18 arrestuarit janë të akuzuar për vepra penale dhe jo për shkelje të leta. Opozita i ka dhënë afat Vučić pas kalimit të afatit ankesave, se nëse nuk lirohen, do të organizojnë protesta vazhdimisht. Idroseferi, ABC News, Beograd.